Mira, ku jemi tani për të vazhduar me bisedat tona dhe do të shkojmë siç e bëjmë her pas here kur duam të kuptojmë më mirë sidomos të konflikte ndërkombëtare. Shkojmë në Tokyo, aty na pret profesori Medlir Memat nga Tokyo International University, me cilin her pas here sidomos tani në këto kohë të fundit në këtë konflikt midis Izraelit dhe Palestinës kemi ndarë shumë komente bashkë dhe ju na ndihmoni vërtet për të kuptuar disa gjëra dhe diçka në fakt e kishim nuhatur ndoshta ju në komentet që bëc e parashikoi deri diku po ta mendoj. E parashikoi tha do të zgjas deri në fund javës kjo do ketë mbaruar dhe mbaroi pa mbaruar java, kështu që me të lirë nga e dije po themi tani që do ndodhte kështu. Përshëndetje së pari. Dhe më bëhet qejf që ka mundësinë që të rikthehem edhe të flasim pak më shumë sepse e lam sa çështë pa mbaruar. Edhe është pikërisht ajo çështja nga edim. Fatkeqësisht edhe kjo ka ndodhur në fakt edhe në Shqipëri debatet e fundit në lidhje me disa veprime të ambasadës amerikane. Pra ne keq kuptojmë mënyrën se diplomacia temi drejtohet ose menaxhohet ose udhëhiqet. Ajo që shikojmë shpesh herë në media publike, ajo që shikojmë temi në televizor është vetëm një pjesë e icebergut, është pjesa e sipërme. Gjithçka që po ndodh në realitet është poshtë. Në Bashkimet e Bashkuara kritikuan që dy javët kaluara për një lloj mos reagimi ndaj sulmeve të Izraelit, ndaj palestinezëve në Gaza. Ata gjithashtu u kritikuan për shkak se refuzuan që të qetësuronin Izraelin në Kombet e Bashkuara në Këshillin e Sigurimit. Por gjatë gjithë kësaj kohe, presidenti Biden së bashku me presidentin e Egjiptit, presidenti El-Sisi, i cili në fakt gjithmonë është ndërmjetësuesi i bisedës palestinezëve të Hamasit dhe Izraelit, ishin duke themi ndërmjetësuar një armë pushim midis Hamas dhe Gaza, më falë, Hamas dhe Izraelit. Dhe nëse mendojmë që në 2014, që ishe konflikti fundit midis Izraelit dhe Palestinës, ishte përcuese 2 muaj që zjati dhe mbi 2500-3000 njerëz të vdekur, kësa radhe kemi të emi teshë një, është shumë i vogël edhe numëri të vdekur, si kërë çdo person që vdes është problematike, por është një arritje e madhe që të përfundojmë këtë konflikt brenda një periudhe 11 ditore. E çfarë parashikohet se do ndodhë më tej? Ne folëm më herët së kaluar edhe për aktorët që ishin të interesuar në ndezjen e konfliktit, siç Netanyahu, i cili përballet me akuzat për korrupsion apo edhe fraksionet po themi brenda leadershipit në Palestinë që kanë ato gjërat e veta. Çfarë mendohet se mund të jetë vijimi i kësaj? Do të ketë paqe, njerëzit tonë s'do të ketë kur paqe në mes Izraelit dhe Palestinës? Ka disa indicje edhe pozitive dhe negative, sigurisht. Në negative diskutuam pak a shumë herën e kaluar, kur përmendëm që shqetësimi im kryesor është ajo që çfarë ndodh brenda Izraelit, pra me popullsinë arabe palestineze që është në Izrael. Dhe ajo është diçka që do vazhdoj të krijojë probleme. Në fakt, sa përmbarova një shkrim për Këshillin e Lindjes së Mesme, që pikërisht shikonte se çfarë po ndodhte me të ardhmen e aleancave të politike në Izrael, sepse për një deri para sulmit të Hamasit, po thuaj se përkrijoi një koalicioni parlamentar kundër Netanyahut, i cili pastaj do të rëndë atë që të lëshonte detyrën si kryeministër. Pas fillimit të sulmeve, duke sigur Netanyahu ndoshta akoma është në pikë pyetje, mund të vazhdojë të qëndrojë atë detyrë. Nëse ai vazhdon të qëndrojë aty, kjo lloj polarizimi ekziston sepse koalicioni që po propozohej do të përfshinte edhe përfaqësues të arabëve në Izrael. Siç thash, janë 20% arabe ose popullsia izraelite është 20% arabe. Klar. Dhe ata kanë ajo që quhet United Arab List, lista e bashkuar arabe, por kanë një listë tjetër që janë përfaqësuar në parlamentin e Izraelit, në Knesset. Problemi është që nëse ky koalicion nuk bëhet, pra kthehemi prapë tek Netanyahu, atëherë do kemi mos përfaqësim të problematikave të shqetësimit të popullit arab ose palestinez brenda Izraelit. Pra kjo është një element. Elementi tjetër që vazhdon të jetë i pasgjithur. Mund të bëj një ndërhyrje të vogël këtu sepse dua vetëm të kuptoj diçka. Pra, nëse bëhet kjo listë, po thua e opozitës në bashkëpunim me listën arabe, edhe kjo do ta zbuste tensionin atje. A kanë në të kaluarën kanë patur ata në të kaluarën listat e ngjashme, përvojat e ngjashme, apo do të ishte kjo një herë e parë që ndodh që arabët futen në parlament, po them në këtë formë? Kjo është hera, ata janë gjithmonë parlament, kanë përfaqësim parlament. Po jo në aleancë. Por jo për asnjëherë në qeveri. Kjo do të ishte hera e parë, në fakt kjo qeveri do të ishte pak jashtëzakonshme nëse do krijohej si koalicion, sepse do të përfshinte edhe nga e djatha ekstreme dhe nga e majta fare, të përfshirë këtu edhe arabët që janë fakt të majtë në aspektin ideologjik. Por nuk është se ka ndodhur. Duhet të theksojmë këtu që edhe vota arabe nuk është se është themi
monolite, ajo ka shkuar dhe ka ndihmuar edhe Netanyahun, nuk e di, është vështirë për ne ta kuptojmë pak, por shumë arab kanë votuar për Netanyahun në zgjedhjet e ardhshme se kanë probleme të tjera, çështjen e taksave, biznesit e tjera e tjera. Por në këtë rast do të ishte diçka historike, diçka e rëndësishme për të bashkuar Izraelin, personalizuar një kthim të faqes për të mbyllur kapakun me Netanyahun, i cili vazhdon të ka qenë aty pa kryeministër pothuajse që 95 me disa ndërprerje, pra një kohë shumë e gjatë. Edhe ju më keni pyetur gjithmonë çfarë kanë këto të bëjnë me Shqipërinë. Unë mendoj që ne mund të mësojmë pak në lidhje me këto gjëra, pra mënyrën e themi e këtyre formimeve, rëndësinë e bashkëpunimit, edhe ndërtimit të koalicioneve për cilë të gjithë në një koalicion më të gjerë, nëse duam që të krijojmë një themi një opozitë të qëndrueshme. Sa mendon se do të zgjas kur janë pushim me lir, sepse duket edhe është një konflikt i cili mjafton shumë pak për ta rindezur. Si e parashikon? Po, jo, unë mendoj që anëpushimi do të qëndroj, sigurisht ka gjithmonë probleme temi të thyrjes së anëpushimit këtu ose aty. Fakti është që Hamas se ka të pamundur të përballojë Izraelin në ditët e para të kërkoi Hamasi anëpushimin. Pastaj Izraeli e pranoi dhe Hamasi tha jo sot jo nesër, pra për t'treguar një lloj dëgjoj se unë jam e di se çfarë do të bëj. Nëse cila pal pastaj shpalli vetëm është në fitimtare pas në fund. Po patjetër, Hamasi është dëmtuar goxha nga këto sulme, mbi 40-50 tunele nën toksore janë shkatëruar. Sigurisht ka treguar që nëmjet sulmeve me raketa mund të pra janë 12 izraelitë që kanë vdekur, janë rreth 3000-4000 raketa që janë ndryshuar nga Hamasi. Edhe këtu do të theksoj diçka, ne shpesh flasim me të drejtë për vuajtjet palestineze, sepse janë vrarë mbi 250 palestinezë me mira të tjerë, me 10 mira janë larguar nga shtëpiet. Fotografia e parë që ju treguat ishte gërmadh, jo të kthyer në shtëpi, por të kthyer në gërmadha. Dhe kjo është vuajtje e pa imagjinueshme për gjithë ne. Por nga ti do të kuptojmë diçka tjetër, që kemi 3000 raketë lëshuara nga Hamasi. Nëse ato raketa do të kishin në fakt përfunduar në shtëpitë e izraelitëve, në sinagogët e tjerë tjerë, do ishin vrarë një numër shumë i madh izraelitëve. Pra qëllimi për të vrarë ishte aty. Por vetëm arsye pse nuk u vran aq shumë izraelitë është fakti thjesht sepse Izraeli ka ajo quhet Iron Dome, që është kupola e hekur që mbron Izraelin me raketat e kundër raketave. Dhe gjysmë këto raketave nuk kanë përfunduar aty, të tjera nuk ishin shumë suksesshme. Dhe kjo ka qenë vetëm arsye, por fakti është un kam një kolegun tim që aktorisht është në Izrael. Fola pak me të gjatë javës se vllai i tij që është në jug të Izraelit, pranë Gazës, ishte në gjendje të më alarmi me sirenat e gjithë kohës. Pra kjo është e vazhdueshme. Shpresojmë dhe ka një ndryshim, do të mund të them këtu me qesëm e bëj këtë pyetje. Ka ndryshim të madh nga ato të mëparshmet. Para një viti nën administratën e zotit Trump, që unë kam kritikuar, por në këtë rast ka diçka pozitive. Nën administratën e tij është bërë ajo marrëveshja e temi abrahamike, e midis arabëve, temi Emiratëve të Bashkuara Arabe, Izraelit, edhe vendet e tjera. Ka shumë gjasë që në këtë rast ajo të ketë ndihmuar, sepse Izraeli nuk do që të prishë të marrëdhënie të relata, dhe kjo mund të ketë ndikuar edhe në temin mbylljen e kësaj lufte, e këtij konflikti, pak më herë, sepse Izraeli tani ka më shumë për të humbur nga ç'kishte më parë. Pra edhe vendet e tjera kanë më shumë leva temi për të ndikuar edhe vendimarrjen e Izraelit. Dhe kjo mund të jetë diçka pozitive për të ardhmen, mund të, por përfundimisht duhet zgjidhet nëpërmjet zgjedhjeve parlamentare brenda Palestinës, brenda territorit palestinez, dhe kjo është diçka që vazhdon të problematike sepse udhëheqja e Fatahs, që udhëheqja palestineze nacionaliste, është në fakt e korruptuar tërësisht me një president mbi 80 vjeçar i cili nuk themi ka humbur fuqinë e tij politike dhe ka frikë përballë me Hamasin, që është një forcë islamiste. Atë sepse ka frikë të humbi me të drejtë, të humbi fuqinë e tij dhe pushtetin politik. Edhe vetëm nga ky koment i fundit mund të shikojmë se sa të komplikuara vërtet janë gjërat atje dhe ne jemi shumë mirënjohës që hedh dritë dhe na ndihmon ta kuptojmë pak më mirë konfliktin e parashikove. Sakt fundin e tij. Shumë faleminderit për këtë ndërhyrje dhe shihemi së shpejti me Dir Mema në Tokyo, zonja Zotrin, pedagog i Tokyo International University atje pra. Faleminderit.